Ky emision përkrahet nga Burger King, Automita, Bermax, X-Coins dhe Ozone Hair Clinic. Qa din fëmija, qa? Logikonomia, astronomia, ekonomia, agronomia, logikonomia, autonomia, gastronomia, taksonomia. Qa din fëmija, qa? Logikonomia. Mirë më shikues të dashur të logjikonomisë. Si gjithmonë në këtë emisionin tonë shumë të dashtun, ne trajtojmë tema të ndryshme. Disa që na preokupojnë, po edhe disa që përmes na preokupojnë, po natyrisht na duhet me prodhu diçka që me qenë sa më atraktiv edhe për juve. Mirë, sonte e kemi trajtu një temë me një belagji të mahalles, tas ligjes edhe me një dy frizera. Shumë interesant, ky belagjia po jam nxin jetën ty në dy frizerave. Shohim se çka ka ndodhur me ta, pse po jam nxin jetën, çka po i pengojnë ata këti, nuk po e marrin vesh, po e marrin vesh vazhdim. Mirë, pa unë përko po e thrasim këtë belagjin, ashtu po e quin, i cili është e thrasin Sadik Çopa. Interesant, ka një nuk. Mirë, që Sadik? Sadik, hajde një që një dhe. Një që një gjitha. A mujte, a u lodhe që shka lodhe? Po, ja, po, mirë, mirë. Se e kas nërvaz, sa dhe kësha pëndohet? Ja, besës jam nërvaz, Allah i qetë jam veç që ta bërberat po ma bin në gësht punën, a dënë, se ja i qetë jam. Jo, nësë së pëndohet, është bakështë i qetë, po pse me bërbera, Allah, për çka qaki... Po tash ti muki, dhe dje jo kena thonë brica, po, bërbera, po. Po, po, pëtën, ke shku të brica, ke prit, o kon njoni të qetë, e ke prit, o qetë, haj, ke një ti. Tash për më shku të kjo brica, më qetë, tash ti dush me thirë në telefonat, o? Edhe me ta caktuaj terminin, edhe thot, hajde ka nënturi që atëherë. Okay. A u këtë ndojës, e tani këtë mund, tani unë e për rehi kesh. E tani, ja ka njësë edhe me humor ka pak më bo, atin, me më bo humorista, me më bo VIP, e sene. A po bojnë humor? Po, tani unë e për ruhë në dojës, po shkoj i rrum, edhe për thëmë rrujëm. Vesh me pritë mësë për malë shënë e fure, me rehi kesh për asfalt. Se kot, ka që kesh me berbera, po këmëtej, ka tërë kjo. Po tash vëlloj, vesh me brica, vesh me berbera, se djerë dha i ketë si të ma këputër, rrimën e këputi, edhe sa nuk i thash. Se kryti punën e vetë, nuk boni hajgore, adin nuk thapë se se kini rrimën të lidhët me ujë, adin, e pëse s'po lahë një natën se kini ma lirë, se me më pas thonë që është dojë kërre edhe ato. Po ja, që me brica, po. Se ai nuk boni humor heqa. Ja, s'boni humor e kryti punën e vetë edhe heci zët një. Mirë, apo kupton tash pak a shumë ku e ke? Po jo, mirë. Tash pak a shumë pe di për afërsisht. Çashtë. Këtë shqetësimin tënd edhe pse i ka të shumë frustruar. Mirë, ne i kemi thirrë dy frizerat që ishin më të famshëm në rrjetet sociale, në për TikTok. Po, çata i kum rrej ata dy ti kum rrej. Ke rrej. Papa i kum rrej kësa ata dy. Ne i kemi thirrë se faktikisht ata e kanë bërë një farë insistimi se përdojnë me bërë një shoqat të frizerve që përbojnë edhe kapak edhe humor. Frizerve humorista, po da shkam një shkull shoqatit dita. Mirë, po, atër iftojmë frizer Nura edhe friza ose besi friz. Po, i kumre, do me thonë, dhëti kumre, këto kumre, dja, par dja, s'kum kujtuhet, qëta shkallëzën kë, se furet brica, adin, shkan aty, kur ta lënë kryt, ta që të durën qëto ofrë, ta ofrën, dhe thëtë fri hund. Ta shtë të dush me fri, se që është do puna, adin. Edhe, i thëtë po, edhe, me dhe me kështë kjo fura, po kuptan. Tani këtë jetër një ditë që u dashtë me rej kesh, adin, kape ku për zebra, u dashtë me rej, një peja, na i peja unë normal, flok me gjellë. Pak e kështë e pru, edhe a i durën zemë. Po, e kështë e pru. Ja shti një dojnë ati, tha, që tha se ty dhëtë, adin ja mora ati pej flakve ma qiti mu me dhe me këte balancujmë. Ani, fure mirë. Tani, kështë fure mirë. Ta këmë rejkes për zebra, dhe me thonë, nuk ma banë, ma banë. Mirë së rrë djemë. Mirë së rrë, da, lo, po, s'ku të zemë asë me fujtë për këti, na, lo. Ja, mirë, mirë, më sotot nëse në emision nuk ju ngutë. Ja, në njëte, ja, në rejhin në emision që të leta lëshojnë kësi fure me masinë në shdesh, në i sanë të kalëzojnë. Ja, se një sadik. Ja, alës, ja. Ali, oke, që pëndurë me juve? Falë, bob. Ja, falë të bablekse. Ja, falë të avlo. Falë të bablekse, sadikis pa kryve. Ja, falë të avlo. Alloj, ti djallë në shta ma mirë, konë adhe mon lidhë në live, bablek. Ja, ja, dajës sa për ata të rejnë në live, apo kuptem? Ja, la më rejnë në live. E, qashtu. Mi, qa përndu, pëse gjithë kjo u rejtje, mes jush, për qka? Ha, që po fulli jo në avlove, që nalë nëse janë isë me sila. Falë, unë e jëmë shumë i qartë, apo.
Faleminderit, unë jam vëlla, jam talent, më ka fol Zoti në durt mua punoj domethën. Okej. Unë o vëlla puçin shpejt ndrej me gërshon. A va va. Me shpageta me këtë ushqime të ne i ha me gërshon, o vëlla, se i kanë kan talent, apo din jam dal çashtu në këtë buhet veç për gërshon. Aha, aha. Edhe jam humorist. Je edhe humorist. Jam shumë i qartë, kam fure, domethën unë jam asi që i mbledhi bijat edhe ishte i me kesh, apo din o vëlla. Në shkollë të mesme, për shembull, në ekskurzion, unë jam konë në fund të autobusit, ai që i kam lidhë këtë rrëdhë vete edhe i kom shti me kesh, o vëlla. Po tash lokalin e kam tas ligjën në lojgjit këtina, edhe problem, s'po më lenë me punu ditën, o vëlla. Pse? Ja. S'po më lenë se po vjen ati po bën probleme. Pse po bëjën e humor, fure. Po që shpo funksionën? Tash po dhëtë me punu natër, po natën tash ma kam bu një kurth një natë. Nga fjo djali ligjës të këtina. Po bashkimi, ai djali. Bashkimi. Unë e që e the ato Allahve, shko e këshirë a frizurën. Po të lekt bjen se t'ja shë Allah. Për të fakt prejnë të flokët ja për. Për mirë, apo? Për mirë, apo? Për flakë si të pe i ka o bashkimi, shumë kesë, do më thonë i ka. E tash që t'ina unë ja prej mirë, apo dhe në Allah. Se jam talent, jam i qartë. E dhe Allah, kur shkojën e me qëtë bashkimin, ja qëla duke e notën se më thirën telefon, fap, sa di kja që. Edhe? E o ja nisa me qëtë, kër t'i kopi unë i gërshon, kër t'ja nisi unë i mota nisë shë, apo kuptën? Unë e hitë në të Allah, se dhe i duha të gërshon, apo unë e flaj me gërshon, kërë në në gërshon. E dhe Allah, masanena, i thash veti këqitë, nur, edhe u këqitë. Asë një fure nuk jelë shumë. Mi pakojtën të dollë, i akon bu bashkimit, sa dëhet? Unë ati, Allah, apo dhe fure. Fure, që aty e këtë këtë këtë. Që aty së këm ditë më këtë zjove që këm një zohat, video më kry, bo, pa, më më karo, vesë. Video kësi me kaseta që ju këmë për para. Ku e kështë gjithë atë video, Allah. Ku e ka posa i. Ku e kështë gjithë atë video. Me të më rejhëm, i prishëm, i macina, me pasirë. Hajde ajo, kër më kalëshu qene në Allah. Më kalëshu një qene Allah, pa, pun ka të rritha me një muri, 40 minuta që të këm nëjtë. Po na foka dur të furt api gërshon dhe Allah. Qa një, dur të furt api gërshon dhe të këmën, që të po ma i këtë rrëmën, adin e të rrejhje live në emision të rrejhja, po këmëtën. Se ti gjithë këtë urrejtje ndaj përbirave? Se e kanë humorin e kesh, o vëlloh, e kanë humorin e kesh, vërt kesh. Që dhe në fund të emisionit i kime po dhe vetë kime që u ka dy shuploka me allon, dhe vetë kime rrej. Që hajtë këna me kesh dishka ti? Dhe më thonë, minë herë i kom thonë mi e këtë si e më doli, kom thonë ta paskalon vinë këtë. Ate më jetë ratën vinë këtë. Më thonë, të si ke linë, i ke thonë mi e këtë ta paskalon vinë këtë. Qa dhe? Beqa e niva mirë. O së dhe? O së dhe? Po dhe me dita e niva mirë, se ka linë, i ka thonë mi e këtë vinë këtë e paske. Po homara vlo, homara ka ban, o së dhe, ka vlo. Homari këtë, vlo, homari këtë. Po pa bëllë kënë qitonë, kom homar Që ki që ta homar thonin be, ti e bricë o vlo, ti e bricë berber, vjen njoni qethet, quhet, hec. A ti qa një dit, qa mu ka dasht me rej një dit. Pse? Hina të kë, një shkon të e qethet një plak, një 600 vjeta i plaki po. E t'ja kërshu vedën me gjirua, dhe me bo shtëc me ta. A, okej, okay. Për ke... nëjë TikTok ose di shka? Pa, për TikTok, ka për kësi që i kanë, e vetë ka t'plakën, qëfar të urti i ka pëlqy së këndërbejot. Pse kështë? A ti me demektin ku ti? A kështë shumë i vjetër, a? E që mos e rrepër zebra, tani. Po, Pavlok, a kështë post ambicje më boj famshëm, për dhe të i thash mujna dy pojtë. A ti e ki bo si pytja? Po. Po, këta kom re, për që të plokën tani me plak e me krejt, ju kom hi, kom re krejt, apo kuptën, bile më dhim të i ploku pak se hongër pa faj, se kjo e ka bindë. Po. Qera me fond që nuk s'jel, sa di këna këshum kalzu plëtsene, se na e na enciklopedi, a vëlla! Qysh për më në ne enciklopedi? Enciklopedi me lëshu maqinë e nesh. Nese, t'ja vëdhom kone dhe djemë. Si kuptan sa di këto? Ja, e kuptaj shumë mirë, ne. E kuptaj shumë mirë, humbojnë, e kuptaj shumë mirë. Ja, humbojnë, une shpesh her i mledhe plët koshere, i mledhe edhe të botal, ama mështin me kesh për një me kështu, për një me kesh. Jo, brico, vëlla! Bën e punën e bricës, vim o qeth, o më qeth, po nuk më qeth në lesht ati tjetrit, ka pëshri e leshin aty, a kënej humorin majt guës, leshin nuk e pëshin. Mirë, ka përmboj nërvaz, të ngu si më zotik se... Unë atalintit, bërë. Kone këni klient, ndaj klient diçka që... që... besi? Bablok, kështë që ja vlenë mu përmen,
Kone ke klient fundit, për shumë? Po, dhe me thonë, tamam VIP, kështë që është, e këm ambasadorin e Anglisë, pa plek. Okej. Okay. Ato e këm kështë klient regullë, që vjen që e thët të na, pa plek. Edhe, u doj knoqen me neve. A, unë i mishë, pëse pja, pëse avën qërësën? Po, më kam e të gërshonë dhe se unë e këm talent edhe i sili gërshonë, pa plek. A, unë fatë, si. Tani edhe humër, këm talent edhe mi sili gërshonë. Me shumë talente. Ambasadori Anglisë, me dhe me kërë, se kësë se kërë durët ma magjika, po bëhet pa qethë dhe njëre, është edhe shkon qethë në dikun, shkon të kërë. Se ti ma po të humorin ma Anglisë, a dine përshëti me kësha qa? Jo, për ata jo, po e këmë qethë mirë, bablëk, edhe u bo pak i famë shumë TikTok pe me, edhe u do i knoqë. Për te, aha? Po. Ja, va. A du më thonë të i ki bo nëj video se diçka? Po, kemi bo një video me ambasadori Anglisë, dhe ka Pa ka dhejtë këtë jam jemë, e që mëzja është e qizë me nguje, vlo. E që mëzja është e qizë me nguje. Sadik, mi, t'ja dhonë mundësin edhe flasin edhe djemë. Ale, se po kom qafë mi ndëgju, po mëse me që jemi bashkë në emision, tutëm ki konsidero. Ale. Mirë, Nur, kone ki klienti? Une i kam klient krejt e stradën, a vlo. Po? Duhet një pusën, e këm që shumë dojnë ata mua, a vlo. Klientat? Klientat e mi, hyjet, qëta? Kret. Edhe unë veç një lakmi ja kam atyne. Çfarë berberit në irë ka në vla. Ata. Vë sa dhe ka vla. Eniva. Eniva shto si në fore ka, fore. Me dhe me kë berberi mirë, kë e kë ju lakmën berber. Vë sa dhe ka vla. Kuku e tha. E tha. Veç pak se Sadik ti mirë. Nuk i rastu shumë me fol shlir se a den pe Sadikit po na ngërmuat a den është. Qysh po thu vëlla, më nësh mjalshu zonin që ti edhe pak më shumë se nuk jam tani bash mirë. Jo, kështu po spëndave veç me leje. Unë jam të kallëzova, unë jam i qartë o vëlla. Hajde. Edhe unë a den ti që unë gërshon ti kam në gërshon o vëlla. Qysh ti? Qysh e keni gërshon? Gërshon që jam kështu. Unë këto ja kom he krejt që e thë vesh me shto vla. Po përren e vla, atit bashkimin me dy e që e thë, pëse përren? Po bashkimin zgudzaj, po dhe klienta që i kam vesh me shto i që e thë, ja vla. Po e si me që të mishme, po që është dhe nuk e koga këto duri janë, ape din. Që hajde këto tjetra, unë jam i pari berbera vla që të une, ku mbu marveshje me ex-coins, e kam pru bankomatin edhe mund me pagu me krypto, ja vla. Edhe kum që i thë njerën qash, mirë një bitcoin ma ka qita, ja vla. Ti të kallon një bitcoin, a? Një bitcoin, o vla. Bakshisha? O ka rënë, o ka rënë, po për veqenë që si rënë e lëshën ti që të në emision të rehi për bëgë. Ma, Sadik, ma slutë, ma. Sadik, klutëm, klutëm. Edhe me rajt, mos janë njësti, fure, edhe plus me rajt. Ja, veç pak, bablëk. Po të rejt, hargjaj për bakomotik. Ja, ja, veç pak, bablëk, Sadik. Sadik, mirë. Da, ja, se s'po mojë në të sanë me dëruja, Mënyra që është qethësh edhe të kështë qethësh, ndikon vetë besim, ma bablik. Edhe ndikon vetë besim që më hapun. Që është pasat që të se në panime, o ka njët shumë dëmë, a mund është vishë pak se po kryuhet edhe një farë mikrofonije që thujnë, a din, a mund është pak ma në altë në thujnë. Moj bablik që edhe pa vruna pak. Jënë dy lojet kime, bablik. Po? Dhe njerëz i kanë kime të flukët eko. Dhe tjeri kanë bia. A një loj tjetër, bablik, i kanë A din mës me thonë që i kanë kimet si të qenit, po i kanë si tepe, bablëk, a din. Ta shti, ata mës me posë edhe berberin e mirë, bablëk, nuk ka ku shkën. Aty ne përmjau në shu pak fure, a din kështu për me bo fanë me ta, i thuj nga shkëpën e një shpresë në hotelarje dhe mek, a din, hajde të na. Përshë e më bëllë një grupë, bablëk. E kena qitë një onin mës berberhonës aty që e kena, ja kena lo flëk me shlafë. 2 milion view sa i ka marrë TikTok babi. E gjirut që ato dhe me thonë? Pa, këna gjirut ja lovë lëk me pa. Pa, i ljop, edhe nones me marrë një tatli e mja gju ftyres, adhe të bohet virale 2 milion view sa të merë pas, bë mja gju nones tatli në ftyres. Në tënë. Fure be, fure të bricavë. I ki flëk si të pe, me dhe me këpë t'i lojmë. Që kjo fure? Kom i re, do me thonë, gjdo berber, këtë e zo, kom e re. Kom e re, gjdo berber, edhe, a di pse, se dhe ta mujnë mi po këta, e bohen si këta. Për shta kom e re, inspirohen për këtyne? Pa, inspirohen. Mirë dhe se, unë i mbeta edhe pak bërë që besit. Ja, nuk i mbeta bërë që ishë, nuk i mbeta bërë që ishë që nga më vishë një ditë, që që këshin bërë një ditë. E këshin morë një libel, bëjnë një vasër vangë. Edhe këshin ullë një fëmija, aty fëmija 2-3 vjeqë.
tash kujt pak shapeta e fëmia se këtë na shqiptarët e kem kujt pak shapeta dhe dorën zemën a pe bishiku ta pe çka e kem po e kem këtu e ja kishin qit me demek ato libelën aty mja mata e ka mira ka në rregull apo din fëmis fëmis sa bi zoti 2-3 vjeç se këto që më xhiru në video me xhiru me demek ti ta ta bojmë na si të vedo po po rec ti morëm ani ne euro është kujt e bebes më si e tashun e keçi ske në shisha isha në komunikacion I shisha që jenë të bo diqka, knej kolion, unë sirat që në kjerët, mja u lëshur rrugën, tani I kaliova pak janë njësa në pasyre, se së më isha mjë da, a, dikur, thash, ma bëni halal, e kom rrap, e kom nalë kjerën, okay. me disë rrugën, thash, ma bëni halal, thash, së kom qarë, e kom hinë do goj. E kom hinë do goj, edhe, do më thonë, ja kom shelë për një au, që s'ka ku dzu me qelë hesh. A këtë tjetëri, e kishë marrë një ditë metrën, edhe jamat ke krytë një farë krymallit I kishë shku aty, e normal, vjetë gjithë kush. Jamat ke krytë me demek ty me metrë katruar dhëtë me qetë, aty. A ne të bruta. A ne të bruta, a qysh, aty, okay. ti ja kom shelë një audit, po mirë, pa da ja kam pështu, okay. po mi jam shelë duke, aty ja kom shelë. A dhe me thonë, e ki fiksion, ja, të dika? Ja, kam se që bojnë ta, dhe me thonë, nuk më imi dëru që bojnë. Mirë, qka ju preokupon juve si, si frizera, si berbera? Ta I preokupon... Mirë, Sadik, t'lutem Sadik, përmërejnë, ki pak konsiderat përmërejnë? Pa t'lep, njëve, po thëmë personalisht për mu, mu më preokupojnë edhe gjonat politike, pa plek. Se unë e kam mishteri edhe Lajçakin, pa plek, se në është asë në ro. Lajçakun? Po Lajçakun, që është në bisedim. Këtë dërgumin special pe I bashkimit e Evropian? Po, pa plek, ajte unë e rrugët. E zakonisht, pa plek, kur të rruj qëtë ka qafa, Edhe oh. veni ndishëm, aj qelet me mua, din mohabet tani, une dhe më thonë një dy of dit pa unol dinari, une kum di që kom unol dinari, a petin. E pëse s'ka të zeshe o majmën? Pëse s'ka të zeshe bile disi informat, me thonë, a dine të shumë përgatit edhe na pak? Tani e kum posë edhe një informat tjetër që kom iro, Iran e Izraelit. Dhe, kus ta ka kalzu këtë informat? Këto ma ka kalzu, babljak, një këse generali këfurit. Jam duhet me nëzirë rypin në komqare. Po lësh mi sam po ta thon. E çtu informata shumë interesant që ju dini ju. A ndoshta që keni kontakt me shumë njerëz. Jo, po ne çash mi liçi babla ka dal. 6000 liçi I babla I hipnotizoi. Isha aty arru qafën aty generalit se ku ti arru shafën po amerikanit. Ku ti arru shafën ka gjë mërxhumi. Vesh ta komiro Izraeli. Irani. Irani Izraelit edhe mërxhumi. Se çashtot mërxhumi ku ta krun qafën. Ti pas këtë ditë që ti më thua. Unë hipnotizoj e babla. Po dash më gazu edhe për këtë dash, po rën, domethënë është këtë rën këtu në shtëpi. Po vesh vesh në stan ti ofa më Allah. O ti shit vesh një herë te onë generali francez. Po sot nuk I shkon Mitrovica ndome valla. Pse po domethënë? Ani nuk perri, nuk perri se ani s'ka kolde. E, ora ni rallo. Mirë, mirë po ani. Më pëlqej. Mirë, a di tash a të bëjmë një Të bëjmë një skenë, të ngujmë pak djemë se nuk jenë edhe qësion kratim. Të ngujmë pak, hajde përbëjmë një skenë që për shamë Sadiku po vjenë mi prej flukë. Pa, që për shamë Sadiku vjenë. Qysh sillën e jo edhe, a lindë këtu për këtu na I fure, na I shtasë. Okej, babljak, vesh, adin më konë më në siguru që Sadiku nuk gëtë ata të shka? Ja, babljak, hajde, hajde, që unë e vi, vi, zëmë që vi, se vi unë, ke po që vi. Po. Që erdhë për shembull Sadiki, mirë dita. Mirë dita, mirë dita. Mishteri, qësh për dëmë t'i qethë, babla ka për dësi gjithë, tha. Po, ja që e knej mi prej në është, tani 1.5, tani 3, mi rëmcallë knej. Dhe për thonë, si t'ja njës kjo me numra, babla, ku në më duhet mi thonë ati djallit që merë zanot, rruja gjyksin, adin për fukre. Ja, që, ja. ja, nuk e rruja gjyksin, po është bo hajgare, dhe më thonë, është shtes. Me dhe me rruja gjyksin që Unë jam katkallzej, jam katkallzej. Humorin më e guhës se babla ka den është pun talenti. Ah, më e guhës se ashtu, se humor të mirë, humor të pastër. Ka dorë për fan babla ka den ka për shembull tani raste babla kur a den ja çesëm njëri të kryt në lavabër për mja lo flok babla. E lojna që ashtë të dollo me dhezëm, ka një I thëjma ti e dhe me këtë me nejtë më kullu. A I rënë që ashtë na keshëm, këne I tani I thëjna plus, rruju për na I pikë plokat I kena pa fogit. A I rënë që ashtë bablek dhëtë mi bokë të sene, ati për me hez dita. A dinë, qëra, o, lo, berberi dhëtë një nejtë mirë, dhere sot e krymë punën e vetë, ta bënë mazhin, kryë, o, lo, së qifë të jam. Se kështë material në kena sot, dush, o, lo. Mirë, e qështë është një berber Kosovën? Kosovën, bablëk, unë e për vetë, është si 0.5. Qështë si 0.5? Po, në sytë e berberit që ashtu duke.
Kjo ke fure ma shumë atë. Qëre njerëz ka nevoj për humor, për shtusa. Se ata për mu qedh bablëk, e ka një djollë migrë si i qedh me kësi delër të kemë në përdo. Ka nevoj për... Për nërë da që toja o, përruim atë. Qëre o, vlo, kur ti qedhëm njerëz, qif të jam, edhe i këti kolegës, po sidomos one, o, vlo, one i qesh për i duguje si i uje, o, vlo, e nuk du me ndollë në rras klienti. A do të më dol të kesh Allah. Po te u bone me met aty të hubore, do të thon te u met, se ata gjinja shkojnë në këtë shkollë ata artistat për këtë punë. Apo ka 4-5-6 vjet aty sa i kanë shkollë, e kryjn, ata janë për ti e për me qith. Ta me kon ashtu kom talentun e me demek, me hi me kon ashtu ti shkon një avokat, jurist diçka, po mu ma dën me mjeksi e më shku me hi në sallë të operacionit e me prek një, me premja hek një. A bën çike? A do të më kon mjek? Veçëta po do me dije nuk bën. Okej, veçanë. Ali më s'u nxis atë. Jo, nuk bën. Jemi të diskutojmë, jemi të diskutojmë. Ka kësha shumë tyç pak më lidh këtë. Ai lidh. Se për shembull, ky vend nuk jek për komedi bablek. Po ka komedi, a den po s'ka komedi të berberi bablek. Ma çato ja ofroj. E jo me çato komedi të berberi, bojnë artistë. Ke talentin pse mos më shpon. Po se ki talentin se e bokeç. Unë e peshoj që të bokeç. Qëra, veç edhe një herë po thëmë, jëm të i dërru në maksimum. Po, po, së dikë. Maksimum, do me thonë, këta mo asë një vedë, se i kom edhe follow, nuk po moj pa i këshyre dhe kom bo aty me notification, pling, si të bën vedën, on vjen pas moj, së moj pa i këshyre, se ka munohen në minë shef, po nuk munën mu, edhe i baj apel këtë publiku, që i zini, sët e mas, të bo vedë, humër, diçka, o më khalëzëni. Edhe jam shëli të gojat, kuptuot e punë. Mirë, qëpimit për shosë që si keni stabile, dhe më thonë, dikush e ka ma lirë, dikush ma shtrajt. Pse ndodhin këto? A dhe, a keni kësi bakshishe, më tha që ti ke post. Pa s'kum post, o vlo, pa s'kum rajt, po mi kanë qitë një bitcoin, mi ka jep njëri, o vlo, se që ati që fardur që i ka mëne. Po, që ashtu. E unë e këmë burë, shmimin dhe që këmë lonë hajt 100 euro, se kërkur si pagum 100 euro, të unë e o vlo. Ma shumë i pa më shumë më lënë krejt, o vlo. E zbritje sezonale kështu, a keni na e zbritje, a dhe? Na herë, bëj, Keni me zbritje, kur më i mardhën e me zbritje, ka mundësi, atë publikisht më maponi zbritje, kështë të dojës. Marrën e pare ty. E, qatë. Ti të gjithje qëtë pa pare, sa dek pa blek ti. Fore, mos me bo. Qmimin bëne, që i vim bëdallët më qëtë, edhe ka 500 euro bëne. A bënë me bëne marveshe, a vla. Hajde marveshe të shumë. A bënë me bo marrë kursi e të a vla. A dhe pile me shvizu talentin më se e kem. Po jo shë, unë nuk po muaj pa jo pa, se unë e pjëshë, tani unë me humës mjë pa jo bëni kërës jam, po unë e pjëshë. Një, që të sotë sotik se, këta po mënej janë të nditen edhe takuar me njerës të ndryshëm. A më tha që e keni dit informatën për Iranin, a që kja e po? Po, Bablak, e kom dit djau pa ndodhe. Da i informat tjetër diçka, a ju kalzoj njerëzit ose Qa më di unë, klient ndryshëm që... Për shembol, Bablak nuk bë mu qelë, a den Bablak se unë e di edhe kush kom i vitu zhjetët në Amerikë, për ata. Por zhjotën. A mu nuk qelë në Bablak, të jenë sene që unë i edhe i ruj, a den konfidencat në ata njërë të njërë të... Dhe na informat diçka që bën me ditë na, që tashtë është publike që në është ta maherët se këna ditë. Qëre, ata bricat gjithmonë ka ditë informacione, që ka bëhet ma halë, Doja u të lerajone, nuk o gale, me dit informata me bo kështu, hadi që pezom që se din, o ka ren, se din për Amerikë, po pezom që pedika. Homër, me bo me zonë, homër, i rehi për asfalti. Që ta përdu me të kalzuaj. Mirë. Kur dhe që vjen të zbojna me ty, homër, Allah? E, qashtë. Me mu kur të vjen, të presim që është dush të. Që për shemëll vjen e muqith, e kom lonë kjerën këtë si zakonisht, në disrrugë, me katër tregus, nuk kam ku, thëm, Po du më qedh, nuk kam ku, hajde më qedh shpejt. Qa thoni ju? A për du më qedh tua me veti, bablik? Ja, anë e veqa kësha bund, kërë shpërgu, ta vla, le me flek t'i qedh, hajde me rëqeth, a vla. Nuk kam qore, që ta shumë për një me, nuk kam qore. Ma vla, për së dyk, për së dyk. Ja, për së. Si që kësë dashur, falim dire që ishim bashkë gjitha këto minuta në këtë emision të radhës të Lëgjë Ekonomisë. Faleminderit gjithë partnerëve të Lëgjë Ekonomisë, faleminderit Automita, Burger King, Bermax, X-Coins, dhe po ashtu faleminderit Ozon. Shihemi javën e ardhshme, jetën të qafë. Qa dizgjia, qa? Lëgjë Ekonomia, Astronomia, Ekonomia, Qa?
Çadin fmija, çao. Logjikonomia, astronomia, gastronomia, taksonomia. Logjikonomia, metodologjia, gastronomia, taksonomia. Logjikonomia. Benazia, është ka e mëzin jetën t'vinë frizera. Pse për jam mëzin jetën frizera? Që ka pëndohë me ta e marim vesh në vazhdim. Mirë, po më bërko po eftojmë Belazin, Sadik Qopa, është me neve, kështu e thrasin. Sadik, mi që i rrë, urna, hajde. Shë dhe karakterin. Por ha vetë çka më e ça më thjesht çizmen ngoj vëllai. E ça më thjesht çizmen ngoj. Sa dik, mi, t'jam vëm mundësi me vetë klasën edhe gjë. Ale, ale. Se po kam çaf min dëgju. Ja, po po, ja, ja. Ne bashkë më sen. Po, ale, ale. Mi, Nur, kone ti klienti? Krejt e strada, na vëllai. Krejt e strada. Krejt dur, mi putë, ja, vëllai. Edhe onë e fort ju lakme. A du veç fa berberit fur kan ata vla. Qe? Ti lakmon ata që e kan berberit një fur. Qe? Që kjo është fura vla, që kjo është fura që s'pamoj me dërua vla. A ti po të rriton kjo? Nuk pamoj që e kan berberin e fur, thaj kan syte mi një thaj ka. Ta dek, mësë e la vla. Jo e vazhdani, vazhdani. Jo e vazhdani, vazhdani. Ja, kjo është pak si diktaturë, s'po mune s'pinat. Dhe shumë më shprejnë. Shuj, shuj. Lepët. Mirë. I macinë ndesh. Në një, në një, dë. Mirë, Sadik, mirë. Ka udo në kuën edhe djemërë, se po kemi qafmin të gjumë. Nuk i kuptan, Sadik, i këte u babjak. Nuk i kuptan, të i ka. A unë e kuptaj, unë mërë që mirë da e. Se unë i mdjeli shpesher, i mdjeli sh... Po ne mirë, kërra këmë mirë. Po aktori mirë, aktori mirë. Hajtë, edhe njerë, më falë aganë, kërkoj poli. Krejtë e stradën, a vlo. Ma durët mi puthin, a vlo. Allo, mi ju lakmoj, qërë bërbërë. Unë vishë një lakë, lakë një lakë. Mirë. Kur dhe që vjenë të zbojna me ty, omar, a vlo. Kur vjenë, të presën që është dush ti. Që vijo në përshamol, vijë qefna, edhe unë ati. Mirë dita, mirë dita. Po du më mi prej flokë, se nuk kom kur, po du më mi prej shpejt. Qa thë mirë? Po da bë ti prej këto, a me veti, bablë. O se më të shpërgutën e thëmë, ma lej flokë ti për... Logjikonomia, metodologjia, taksonomia, taksonomia. Logjikonomia, teknologjia, psikologjia, sociologjia. Logjikonomia, mitologjia, ekologjia, patologjia. Logjikonomia, antropologjia, kronologjia, kriminologjia. Logjikonomia, etimologjia, ideologjia, meteorologjia. Logjikonomia, neurologjia, ontologjia, paleontologjia. Logjikonomia, radiologjia, otorinolaringologjia. Qa din fmija qa o logjikonomia. Ky emision përkrahet nga Burger King, Automita, Bermax, X-Coins dhe Ozone Hair Clinic.